Ditën që do duhet të hapej sezoni turistik dhe pas krizës që shkaktoi pandemia COVID-19, ku turizmi duhet parë si kura që shëron plagët e hapura, shteti i dërgon fadromat e inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit dhe policin. Velipoja u zgjua kështu mëngjesin e së mërkurës. Në shkelje të plot të ligjit, me lista selektive dhe duke mos pyetur për procese gjyqësore të hapura në gjykatën administrative, e as për aplikimet që biznesi ka bërë në portalin qeveritar i Elbenia për shfrytëzimin e hapësirës, fadromat nisën rrafshimet e biçbareve në Velipoj, duke i dhënë një tjetër goditje sektorit të turizmit. Aksioni, edhe pse u kundërshtua me forcë nga pronarët, vjoi në mënyrë tërësisht abuzive. Pasi ndonse në letra drejtuesit e IKMT-s kishin objekte nga zona numër 1 në zonën numër 27, ato e nisën ndërhyrjen prej zonës 3 dhe 4, si që ishin porositur nga persona pranë qeverisë. Pinë të një kështumër, në pavenim që ka të pa përgurjet, kushu ka për këtu në Velipoj, shëtë mu hapë plashin Velipojës, e jëm ashtu, pavenim që ka të, edhe nuk soni, nuk kena përgjes, ashtë nuk keni këjtar këtu policijet, kush a shefi policijës? Gja, nuk ashtë kulaj për mu se mu më dhëtë masisaj, fjale se të ashtë, mund dhëtë me lanë Shqipëri. Ti s'ke mundësi me mërëjt. Nuk ke mundësi se si e të mërëjt. Si e të mërëjt. Eshtë nërtimi palishëm. Si nërtimi palishëm, kam i zëtë vjetë si punët. Unë ju kam edhe ju punëra edhe shtetin me gjithë personat që duhet të dëmtu. Sikur të mos mjaftonte lista e gjatë shkeljeve, IKMT nuk ka zbatuara standardet më minimale që parashikon ligji, ku subjektet për para se të ndërhyej do duhet minimalisht të njoftoheshin me një shkres zyrtare që t'i hiqnin vullnetarisht. 7 mjesit, mënyrë barbare, ato se është kriminalet tonë, ato se është droga këtu, droga kriminalet janë në vene tjera, dhe si kapin nuk i luftojnë ata, po vinë këtu, ku e njësi shërbimit që janë për qytetarët. Dhe me këtë rasën, unë mendoj se ata janë të minos turizmin në Shkodër, që i përket Velipoja. Dhe kishte pas zgjidhje kjo punë, shumë e zgjidhshëm të ishte, po tu pati i marrveshjen mes pronarëve, me strukturat e bashkisë edhe të ministrisë turizmit, të kalohet kjo sezon, edhe në shtator të hjekun me bashkëpunim të hjekun komplet. Realisht jemi në proces gjyqësor me bashkinë që kanë pas ata janë proceduar, kanë proceduar të tanë gjithë ta objektet janë proceduar me 8.000 lekë. Edhe tuajnë pagu taksa, tatime me rall, edhe janë bërë kërkesa për janë proces gjyqësor dhe janë bërë kërkesa për leje. Ne kërkojmë që të takohemi me personat përgjegjës në lidhje me këtë vendim, edhe nuk japin asnjë lloj shënimi dhe nuk vjen person mu takoj me këtë ja. Asnjë. Nga bashkia kanë ardhur? Jo, s'ka. Nëse është vendim i bashkisë, do të jetë bashkia këtu profesionistë vetë dhe këtë të jenë mbështetje të bashkisë për me bërë këtë ndërhyrje. Kjo është për mua është ketë fatale. Disa prej tyre nisën veç shmontimin e ndërtimeve duke parë që IKMT ishte vendosur të mos zbatoj ligjin me shkresa, por me urdhra gojore apo telefonike. Në ditën e parë u prish vetëm një subjekt. Tre nisën shmontimin, e të tjerë u lajmëruan që deri ditën e 8 në orën 10, ose t'i heqin vet, ose fadromat do të ndërhyjnë për lirimin e këtyre hapësirave. Skandali që po shoqëron Shqipërinë në këto ditë tregon edhe një herë tjetër fytyrën e vërtetë të institucioneve dhe mbështetja që qeveria premtoi se do t'jepte për turizmin në vend të lehtësive fiskale e thjeshtimit procedurave, u konvertua në fadroma që rrafshojnë e polici me forca të ndërhyrjes së shpejtë që rrethojnë plazhin, ngjashëm me skena krimi. Pa frikë mund të thuhet se goditja që po jepet turizmit është e madhe dhe për fat të keq, inertet janë imazhi i plazhit më të madh të veriut të vendit, kur do duhet të ishte së paku me pushues vendase të huaj që thyen zëmtësinë që la pas pandemia COVID-19.